Reagimet të shumë ta kanë gjallur propozimi i kreut të LSDM-s, ish kryeministri Zoran Zaev, që si masë ekonomike rroga e gjithë sektorit publik, të ullet në nivelin e pagës minimale prej 14.500 denar. Kreu i opozitares vëmëro DPM-ne Hristian Mickoski kërkoi që Zaev të tërhiqet nga ky propozim, me të cilin po përpiqet që pa aftësinë e qeverisë ta paguaj me mundin e punëtorve. I koga bi bilo ovo druge okolnosti, ovo sigurno bi se narekuvalo grabesh. Po të ishte në rrethana të tjera, kjo me siguri do të quaj vjedhje. Masa për shkurtim drastik të rrogave përbën goditje serioze për standardin e të punësuarve. Të punësuarit në administrat nuk i kanë privilegjet e zyrtarëve në pushtet, por tani me planin e Zaevit do të kenë rrogën e njëjtë prej 14.500 denarve. Shumë nga këta njerëz kanë kredi dhe nuk mund të varen nga mëshira e bankave apo nga jo serioziteti i Zaevit. S'kemi arritur asgjë nëse shkurtohen rrogat, ndërsa shpresojmë që të ngrihen këstet. Praktikisht rënohet standardi i tyre dhe nuk do të dalim nga kriza nëse i dënojmë të punësuarit. Mickoski po ashtu vlerëson se masa do të ketë efekt domino edhe në degët e tjera të ekonomisë. Nga ana tjetër, ministri i ekonomisë nga radhët e BDI-s Kreshnik Bekteshi thotë se shkurtimi i rrogave të administratorëve do t'i demotivonte ata që edhe këto ditë shkojnë në punë, ndërsa e dyta, zvoglimi i pagave do të ndikojë në konsumin e përgjithshëm, pra direkt do të ndikonte tek ekonomia e vendit. Andaj duhet të jemi të kujdesshëm si qeveri, njëkohësisht duhet të jemi të kujdesshëm edhe si parti politike kur dalim para opinionit me masa konkrete, duhet të jenë masa të cilat kanë për bazë edhe kalkulimet apo ja i parashojnë edhe numrat konkrete ajo si mund të ndikoj në ekonominë në tërsi, por në veçanti në buxhetet familjare, pra më konkretisht në këtë rast aty edhe ku vjen edhe administrata publike. Thënë shkurt, ju në parim nuk e mbështesni një propozim të tillë, po ose jo? Unë si ministër i ekonomisë nuk do të mbështes një propozim të tillë drejt për drejt në mënyrën si ishte prezentuar nga ana e partisë politike, e cila është edhe pjesë e qeverisë. Për propozimin për shkurtimin e pagës administratorve, si dhe arsimtarëve e profesorëve të shkollave të mesme, ka reaguar edhe Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Nga Partia e Zjadin Selës kërkojnë që burimet e financimit të kërkohen në të tjera adresa, përfshirë këtu huat ndërkombëtare dhe duke reduktuar shpenzimet publike jo produktive. Në funksion të konkretizimit të masave, ne propozojmë që të ardhurat deri në 30.000 denar të ngelen të paprekura dhe të ardhurat mbi 30.000 denar të zbresin në nivelin e rrogës minimale për muajin prill dhe maj. Ata të cilët kanë pasur rrogë më solide, kanë edhe mundësi shtesë për të kalimin e 60 ditë që të ardhshëm. Ne gjykojmë se asnjë masë financiare në vendin tonë nuk guxon të prodhoj qytetar të dëmtuar dhe të pakënaqur. Përkundër depresionit të madh që është shkaktuar nga pandemia, nuk duhet as të na shkojë mendja të marrim edhe masa që qytetarëve tan të shkaktohen shkurtime financiare që mund të rrezikojnë ekzistencën e tyre. Edhe sindikata e pavarur për arsim, shkencë dhe kulturë i ka reaguar propozimit të Zaevit, duke shkruar se nuk pajtohen me shkurtimin e pagave në sektorin publik, andaj i kërkojnë qeverisë që nëse merr një propozim të tillë, të njëjtin ta refuzojë. Ndërkaq nga qeveria brifojnë se të gjitha propozimet e të gjitha partive do të shqyrtohen, ndërsa shtojnë se jo domosdoshmërisht do të pranojnë të gjitha sugjerimet e dhëna dje nga LSDM-ja.